Faleminderit juve. Prej disa ditësh intubuar tek shef qendroqi tek sanatoriumi në Tiranë Guljelm Radoja, por I transportuar I intubuar nga spitali I Durrësit, një përballje e fortë me COVID-19, të cilën nuk e fitoi dot. Ka lindur në dy korrik Guljelm Radoja të 1945-s në qytetin e Shkodrës, ka humbur jetën në moshën 75 vjeçare. Do të kemi tani një lidhje të drejtë për drejtë me regjisorin Mevlan Shanaj për të na folur se si e njihte zotin Radoja, një koleg shumë I mirë, shumë I shtrenjtë I tij dhe për të na sjell disa kujtime. Zoti Shanaj, përshëndetje. Përshëndetje, është tronditja, është lajmi sa po është mësuar apo? Është tronditja, jo për një mik për Guljelmin, por unë para disa ditësh jam prononcuar që besoja se do t'i jepesh ndihmë specializuar. Edhe në këtë rast nuk po them për dhime që të lë një figurë si Guljelmi, sigur ai është figurë kombëtare, nuk është më jona, shoqërore, familjare. Është një aset kombëtar me vlera të jashtëzakonshme. Kush kujton Guljelm Radojën e ka parasysh imazhin e tij të shkëlqyer, të njeriu të mirë, të aktorit të shkëlqyer. Po protest, nëse më lejoni, un kam një protest. Guljelm Radoja nuk zdiq pa pritur nga një atak kardiak. Guljelm Radoja zdiq nga një pakujdesi, le të thot cili do mjek në botë në Shqipëri, që nuk pati mundësi. Ka mbi një muaj që ai njeri është në gjendje të rëndë. Dhe në këto raste këta profesorët, mjekët që e kanë informacionin e duhur, që e dinë se ç'është kjo smundje. Unë do të thosha si e lanë Guljelmin për një muaj në këtë gjendje, pavarësisht se ishte shumë e rënduar. Por patjetër duhet të tregohej një ndihmë specializuar më e madhe. Pa dyshim. Tani që na iku, të gjithë mund të flasim edhe të lëshojmë emocionin, por e vërtetë është se na ka ikur një vlerë kombëtare. Na ka ikur një njeri që të dalë dhimbje, na ka ikur një njeri që nuk e harrohet dot. Vetë aty është madhore. Zoti Shanaj, ju kur e keni njohur Guljelm Radojën dhe çfarë eksperienca është bashkëpunimi keni patur bashkë? Unë njihem shumë herët. Jemi qysh në moshën në vitit 61, e mbaj mend, ishim në shkollat pranë, në shkollat mesme, ai ishte ke Çajupi, unë ke Politeknikumin Mjekësor. Në atë kohë Guljelmi ishte I spikatur si djalosh në Tiranë me fizarmonikën, me muzikë dhe në përmbrëmjet e vallëzimit pasaj kohe, këndonte dhe më kujtohet o 24 në Milovate, ishte Leni me fizarmonikë sillesh në përsallë duke nxitur dhe duke kënduar. Pra, ky njeri i gazmor, i dhën, i shoqërisë, ky është imazhi im për Guljelmin. Që nga ajo moshë, e mandej me rolet dhe me sjelljen. Nuk ka njeri, po themi, a I ka lëviz ose ashtu që po jeta në fillim jo në Librazh, në Fier, dhe risa erdhe në Tiran, por nuk ka njeri që nuk e mbanë simbolin e Guljelmit njeriu të bukur, energjik me një biciklet. Njeriu sportiv, I dashuruar me sportin, me bicikletën. Njeri fisnikëri dhe një komunikim me njerëzit të pashambullt, I jashtëzakonshëm. Kur ka qenë takimi juaj I fundit, për para se ai të sëmurej? E, po këtë vit jemi çoroditur në më tijot. Për shkak të pandemisë, kuptoj. Këtë vit jemi çoroditur, nuk po dim ka kemi parë, kësë kemi parë, ku jemi parë. Po, mua po më vjen është një goditje, sepse një mik I dytë, dhe të më thënë nga një pari që iku nga këtë smundje të të mërshme ishte Arben Bajo, edhe aji, dhe më thënë, e përjetoj. Dhe që dhja po më vjenë që Guljelmi vuajti, nuk e meritonte, aji vuajti me këtë smundje. Inde ju vuë në shërbim familja, djalli, vajta e dhe nga jashtë, dhe patën të ridiku shpresa se smundja shkon të vinte, dhe së kuru kryua një përshqype që Guljelmi do të hirte. Për ja, s'pas ka qenë dhe thangë shtu. Unë ju falenderoj, zëtë Shanaj, për këtë ndërri, po. Falenderit, unë këtë ngushëllimin për Guljelmin nuk them që I shkon tër komunitetit tonë. Shë një ngushëllim që I shkon çdo njeri në familjen shqiptare, sepse ka qenë prezent në familjen shqiptare mbi 50 vjetë me imazhin e ti.
Ju falenderoj zoti Shanaj për këtë ndërhyrje të drejtë për drejtë telefonike në News 24. Ishim drejt për drejt me regjizorin dhe aktorin Mevlan Shanaj, ndërkohë që ka një postim në Facebook nga i biri i zotit Radoja, Red Radoja, pushofsh në paqe bab, do të ndrinë akoma sytë tu mbi ballin e vajzës, djalit, mbesave dhe nipit të vogël. Është ky statusi që ka shkruar vetëm 25 minuta më parë Red Radoja, pra i biri, ju sikur se dëgjuat edhe zotin Shanaj, kanë mbritur për të qëndruar pranë tij vajza, djali, që në momentin që mësuan se gjendja ishte rënduar, ne kemi dhënë sipas informacioneve tona që nga spitali Durrësit u transportua intubuar për tek sanatoriumi te Shefqet Ndroqi, ka rreth 3 javë që është rënduar, ishte rënduar gjendja shëndetësore për të bërë një jetëshkrim të zotit Guljelm Radoja, ka lindur në dy korrik të vitit 1945 në qytetin e Shkodrës. Pas përfundimeve të studimeve të larta në Institutin e Lartë të Arteve, sot Akademia e Arteve për Dramaturgji, në vitin 1972, ka filluar punën si aktor profesionist në teatrin Eli Brazhdit. Më pas është larguar nga ky teatr për të punuar si aktor dhe regjisor pranë teatrit Bylis të qytetit Fierit dhe më pas si aktor në teatrin Aleksandër Mojsiu në Durrës. Ndër interpretimet e tij në teatr mund të përmendim rolet e tij në dramat e Bertolt Brechtit, Në syrin e një klovni, e Heinrich Bullit, Trojanët e Vasilis